especially no losses. Kështë të taj, pa dyshim që shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë gjenerata më e mirë. Njëherë isha me një ders apo tani në Medinë, akon një hoxhi madh, kallëzoi për historinë e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe njëri e veti një pyetje tha, çish më bën as kur ata? Edhe ja nisi e hoxha Mukesh, apo thon. E tha Arab që ja waledi, dhe me ki, o, Biriam, apo thon. Lën të sile, wala të ta bënafsek. Dhe me ki, që nuk mund është mi mërin ata. Po bile më se lodhë vetin, edhe. Na duhet me lodhë vetin. Apo thon, po mi mërin ata, mujna mi mërin, as njerës mujna mi mërin. Edhe se këto janë që shme thon, yje, dhe thot, që shme thon, në sjelje edhe në besim. Ha. Pra ta që i pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përshim për Ebu Bekrin, që ka thon, ka thonë nëse këtë dunjoj, am ledhe ka njëna onë. Dhe ka njëna onë e Ebu Bekri, imoni tina peshen ma shumë. Qetër bindja të kam pasë. Por, qka dhe me thonë, nuk do me thonë kjo që na me lishu pene me thonë, vëllaj ato, qërë njerëzja konë, na qërë njerëzja. Se Allahu Dhul Gjelal, sa i ka obligua ato, na ka obligua dhe neve. Nuk i ka obligua ato ma shumë. A i kemi qarë. Ato i ka obligua me namaz, e kanë bo namazin. Ato i ka obligu me zeqat, e kanë bo zeqat. Ato i ka obligu me Ramazan, e kanë bo Ramazan. Ato i ka obligu me haq, e kanë bo haqin. Ato i ka obligu, thujna, me luft në rrugën e Allahu Dhul Gjelal, e kanë bo luftën. A kemi në asot që si njerëzit? Kemi, e këta. Kemi në mesin tonë që ka e bojnë namazin. Kemi në mesin tonë që ka agjenojnë. Kemi në mesin tonë që ka opin zeqat. Kemi në mesin tonë njerëz që ka qkojnë haqë dhe numre. Që agjia qëta i ka ardhë, thot, pi? Pi umre, sakte, në shala Zoti i ka pranu doat, të cilat i ka batja. Kemi njerëz mesin ton, të cilat do thot, kur vjen vaktja, morin pushken dhe dalin, luftojnë në rrugën e Allahu Dhul Gjelal. E qëta i ka një sen tjetër, namazin të cilin na e falmi, a është me qatë cilësi dhe me qatë kvalitet, cukur që e kanë falë shok të pejgamberit, kjo a qëtër sen, a i kemi qarë. Nuk ka do thot, qaj i njëti cilësi dhe qaj kvalitet, ose agjerimin të cilin ato e kanë bon, nuk e kina na qatë forcë që mi mërinje që ishme thonë atë devëshmërinje në tinë. Përshka, se Bubejt i Bënxarra, mërë vesh, dhe të takon komandant. Komandant, qka e ka qliru komplet shongmin. E kur ka shku me radiallahu anhu me vizitu, ka thonë qëpë të shpia jote. Ka thonë, për shka kam e të qupë të shpia hime, s'kam kërgjën, jo, për kam qërë me ta pa shpia. E për tënë, kur ka shku e, shka ka pa ati, një sejade, ha, ku ka shtrinjë ati, edhe a falë edhe ka fletë. E përton, jo se gjatë e për hastër, e përton, shpatën dvartë në murë ati, me cilin ka luftue, edhe kalin për jashta, e mërvesh, me cilin e ka pas, do thotë, për mi kry punë të veta. Bukës ka pas, e përton, pa mende, do thotë as bukas, sokas, ujas, luksuze, qera, heqë kërgjon. Ka thonë, e përton, nuk këmë dishur në tyje, ha, Omer, radiallahu anhu, shka përton, nuk këmë dishur tyje, po veç dashta me vërtetue, që ishme thonë atë bindje që ka e kam për tije. Qërë është fa njerë i devoqë, njerë cili akon komandat, i cili si ka interesu me mletë dunjojnë, ti bajnë e luksuzat e senet, edhe pse ka mujtë mi bo, tamë, se me pise akon që ashtu. Po qka, ki ka menu për ahiret, ka menu për gjenet, për atas fyje për Amiri sallallahu alaihi wasallam edhe ka e mërtu Eminul Umme, njerë i sinqerti i këti umetit, qka i ka shita i punt me dunjojnë. Ma në fund vasjetin shka për thotë, mështë ju mashtronë dunjoja. Pse ata së ne ka mashtru dunjoja. Se e ka ditë se dunjoja është kalimtare. Edhe ka punu dhe thotë për ideale matë larta. Edhe jo rasisht dhe thotë emni tina për shimull në për libra të historisë është ndër të partë. Ha? Ndër të partë. Po ajo shka është halo ma me rëndësi dhe thotë për Amiri sallallahu alaihi wasallam i ka numru 10 veta pi shokve të veç kush ka më konë gjenet. Ha? E një pi qatinve 10 vetave është edhe ki. Ebu Ubejde i Ibn Jarrah. Pi 10 vetave që kanë përgëzu me në gjenet në këtë dunjo. E pejgamberi duke ka thonë rasisht këta. Po kër e ka thonë e ka ditë se ki njëri, dhe thot edhe funin ka me pasën hajrit edhe të mirë. Dhe thot komandat ka shku të shpia, shka kur gjo një hasër veç për mushtrinja si me flet, një shpat për me luftue, edhe kalin për jashtë. Si tërsen as buks, s'ka me hangë. Qëki dhe thot akona i personaliteti i tina. E tash, na për shembull nuk mujna me mrinja devëshmërinë e tina. Ha? Për shembull, na sot shkojna në haç.
Ama s'mujna me bat haqë që e kanë bat shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ki qarë. Të thëtë edhe na ndështa mënohemi me mbrojt dinin e Allahut dhe gjilani. Ama në qasë i situatë apo këtanë që me luftu me babën tanë, pak janë ata njerës. Pak e hiqë, dhe thëtë janë yje që atë shka Allahut dhe gjilani ka përmendën në Koran. Jo rasisht ka zbrita jetë që mu ledzu të këtërtin ditën e gjikimi. A vetër, mu ledzu dhe thëtë historia e tina, shka i ka bon dhe thëtë një vepër, shka së në banë se cilë. Zotë ishë përbleft për pyqë.